Kjo ka qenë gjendja e nënës, kuptohet absolutisht tronditja, mbase mund të duket edhe papërshtatshme intervistimi i saj në rrethana të tilla, po të gjithë sot duan të dinë më shumë. Sigurisht që kemi folur edhe me të afërm të tjerë. Tezia është ajo që ka folur për mikrofonin e sot. Ta dëgjojmë çfarë mendon Tezia në lidhje me këtë ngjarje të rëndë në familjen e tyre. Në rajon të vrasësh veten, se përpara me 2200 i hiqet rrypi. I hiqen rrobat ensh, i hiqen rrobat që ai mund të varë veten. Si e kanë lënë? Atletika pas. Ku ka mundsi e para, e para, e dyta në 2200? Ta rafin, të vendor, që demokracie ka Shqipëria? Ku jena ne? Ku jena? Ku bazojnë ju që e kanë rau? Nuk bëhet dhe as autopsia pa avokatin e familjes, se avokati familjes duhet bëj fotot, që nesër familja bërë një akuz kundër shtetit, kundër rajonit të policisë Kavajës, me foto, të diplomume, këtu, gjithë të deklarume. Jo, me ngorin e qojnë dhe familja ta mori me antë të televizorit lajmin. Ma ku jena? Ma ku jetojmë? Ma që shteti është këtu në Shqipëni? Që shteti keni? Do të ngriheni vetëm për këto regula, se sot vran Ilbin, nesër vrasin tjetrin dhe mulen. Nuk mulohen këto vrasje. Se s'ka mundësi, se e merë Kabofaj, Futenburg, nimon dhe shtetin duke bo punë shtetnore, të shkojt punoj kosh puna më e rëndë, po jo të vrasësh, se jetën ja dhe motra ime e jo t'ja mori polici. Me që da pagu i motra ime avokatin? Do të pagu i qeveria avokatin, dhe gjej të drejtën e rajonin e Kavajës, e motra ime jeton me banjo, vjene. Hajde! Shkon, dishe. Hajde, se pa për bukrat i nga gjithë. Amon i tezë di qofshë edhe një në mes. Hajde, ne t'i qisi. Nuk është turp, me jetu me nërë, nuk është turp. Orja, almerë, për një qanin, në skojë.